për bazën aerore në Kuçov. Spari që ne dhe të gjithë duhet të bim dakord që ky është një investim strategjik i NATO-s. Dhe kjo fal vendin tot që ne jemi një vend antar i NATO-s. Tani është shumë rëndësishme, është shumë rëndësishme kjo investimi që është kryer është investim shumë i madh. Dhe investimi që pritet që të, kjo është rëndësishme që të kryej edhe në të ardhmen për ta bërë ato akoma më të rëndësishme, do të shikohet. Dhe do të pra është vlerësu dhe po them që do të ketë një investim shtes në raport me që ke bazë të ketë një funksion akoma më operacionale, më funksionale, vetëm logjistike, që të shërbej. Pra është vetëm faza e parë, po thonë që është faza e parë, dhe sigurisht që ky aeroport do të inaugurohet në javët e ardhme, në fillim të muajit mars, pra të këtij viti që jemi. Ajo në raport me sa i përket drejtësisë, duhet të them që reforma e drejtësisë është i ka dhënë frutet e saj. Sigurisht që nuk ka dhënë ato që të gjithë ne kemi pritur, të gjithë ato që kanë pritur shqiptarët, por duhet të theksoj që Partia Demokratike është e vetmja forcë politike e cila qëndron në mbështetje të plot të spakut dhe të luftës kundër korrupsionit dhe të niveleve të larta. Spari, së dyti, në këtë fazë, ne kemi parë dhe kemi një ndërhyrje brutale të kryeministrit Rama për të krijuar një komision ad hoc që ta marrë dhe ta ketë në kontroll këtë drejtësi. Me e ke fjalën për ka bërë për komisionin që fol. Por për kontrollet për kontrollin e institucioneve. Por me vizitën që e zotit Blinken sot në Shqipëri dhe me realizimin e tij, po të vizitës tij me drejtuesit kryesor të drejtësisë, unë mendoj që zoti Rama ka marrë një goditje dhe nuk mund të bëjë shaka dhe nuk mund të luajë me zjarrin, sepse e gjitha i kthehet në bumerang. Po ta keni parë dhe sot ka marrë sinjal Rama, po thua në patjetër, si sinjali është shumë i qartë, shumë i fortë, sepse edhe sot në rast se në konferencën në asamblen kombëtare të Partisë Socialiste u shpreh dhe tha që reforme kemi bërë ne, kur mas 48 orësh doli zëvendës ambasadori amerikan dhe tha që janë 36 ekspertë që punojnë këtu dhe që financohen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra nuk keni ju, po jemi ne. Mesazhin që dha sot duke dha këtë mesazh Rama në konferencën e përshtypur me Blinkenin. Përkundrazi ishte shumë i tërhequr dhe shumë i përulur. Në përpjekjen tonë ndihmuan Shtetet Bashkuara. Pra ky ishte një mesazh i qartë, shumë i qartë dhe besoj kjo ka qenë një nga pikat e kryesore të takimit të zotit Blinken me drejtuesit e lartë të drejtësisë për t'i dhënë këtë mesazh kryeministrit Rama. Dhe kjo u realizua.